Qendra shëndetësore Velipojës është një nga 29 qendrat shëndetësore të hapura për sezonin turistik veror. Është një nga qendrat me fluks të madh pushuesish, detyrimisht edhe me një aktivitet të konsiderueshëm. Kjo është lehtësi e madhe që ta marrë shërbime shpejt në qendër shëndetësore verore dhe kështu dhe ju jeni më komod për të rikthy. Stafi bashkëpunon bashkë me urgjencën kombëtare. Kemi një ambulancë e cila është 24 orë në shërbim të qendrës dhe në rast se neve kemi nevojë për suport, kemi urgjencën e spitalit rajonal Shkodër e cila është gjatë gjithë kohës 24 orë në shtat. Janë rreth 20.000 pushues turistë të cilët kanë marrë shërbime në 29 qendrat tona shëndetësore verore. Jemi të organizuar dhe do të vijojmë që të jemi në të njëjtën nivel gatishmëria dhe alerti edhe për sa i përket identifikimit dhe diagnostikimit të rasteve me COVID-19, duke qenë se edhe këto qendra ofrojnë gjithashtu dhe testimin falas.